siç e shihni kolegët e Partisë Socialiste, të friksuar nga kërkesat për informacion të përpiluara nga ekspertët e këtij komisioni në zbatim të ligjit dhe të planit paraprak të deklaruar të hetimit, sipas afateve të parashikuara, ikën si djalli Temianit nga frika se institucionet do të jepnin llogari. Llogarinë do ta japin 1-1, sepse ajo vendimare është marrë nga ky komision me vendim të ndërmjetëm, kërkesat apo ankesat apo çaravitjet që kemi qenë tualet, kishim temperaturë, ishim cmur, kishim cmur gjyshen, nuk e kishim mendjen, bëm ironi, na falni se e kishim padashje, nuk hyn punë. Me këtë metodë kanë vjedhur edhe kanë shkatruar Shqipërinë. Kërkesat për informacion drejtuar institucioneve, të miratuara nga ky komision me vendim të ndërmjetëm, do të depozitohen ashtu siç janë. Partia Socialiste e Shqipërisë, nëse do të bllokoj punën e komisionit hetimor, e dija dhe e dinim që në nisje që këtë variant do bëjnë, kanë përshtypjen që do kthehen me një këmbë siç ka ndodhur herët e tjera, që hyn me mend të tyre dhe dalin me mend të tjerëve nga telefonatat. Nuk kërkojnë që të diskutojmë këtu në publik, po kërkojnë të diskutohet në vende tjera. Është qartësisht dhe dukshme se çfarë dhe kush ka gjëra për të fshehur.